Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, si Isa Mustafa, reagoi ashtu për ndaj vjosa Osmanit, pasi kjo e fundit kundërshtoi qeverinë e re të drejtuar nga kryeministri Abdullah Hoti. Në një postim në profilin zyrtar në Facebook, ai shkruan se bojkotimi i saj nuk ndaloi votimin e ekzekutivit të ri. Iku nga përgjegjësia ta drejtoi seancën e kuvendit në të cilën Bashkpartiaku i saj LDK-s do të votohej për kryeministër, kurse partia e saj LDK, ku akoma është nën në kryetare, do ta drejtonte koalicionin qeverisës veprimi pa precedent dhe i pa përgjeshëm. Me gjitha të, Mustafa nuk njoftojnë do një mas të këmundshme kunder Osmanit, e cila në zjedjet e fundit ishte kandidate për krye ministre e LDK-s, kërë reagimi ti, unë zit nga kjo deklarate krye parlamentares që u rështua kunder qeverisëre. Një qeveri e cila në tërsi varet nga votat e listë sërbe, që do të tëtë nga Beogradi, dhe së cilës votën e 60.000 ja siguroj presidenti Thoaci, në kundërshtim me rolin e ti kushtetues, as njëherë nuk mund të jetë përfacuese e vullnetit qytetarë. A i kritikoj Albin Kurtin për mos pjesmarje në ceremonin e dorzimit të detyres, duke i konsideruar deklaratët e fundit të kreut të vetëvendosjes si të ulta dhe të pasakta, Pamja mëngjesit më të sotë me kryministrit Hoti në ceremonin e nderit të njësisë e FSK-s, fletë qartë se para nuk ishte kryministr, sepse të gjdo kryministr me sile normale do t'ja dërzon të detyren pasartësit të ti. Ndërko vetë vendosje vazhdon të kundështoj qeverin e hotit, duke seksuar se është e paliqme dhe kërkon zjedhjet të reja. Për këtë po organizon një peticion dhe ka grumbulluar mbi 25.000 në nëshkrimen në dy ditë.